Ende pa nisur zyrtarisht fushata zgjedhore, skena politike tashmë është përfshirë nga përplasje të ashpra. Akuza e kundër akuza që po zhvendosin vëmendjen larg programeve e premtimeve për qytetarët. Në qendër të debatit, së fundmi u gjet kryeministri në detyrë Albin Kurti dhe nënkryetari i PDK-s Sami Lushtaku. Kurti pretendon për një aksident të qëllimshëm që sipas tij Lushtaku deshti të organizojë drejt eskortës së tij. Por i menjëhershëm ishte reagimi i Lushtakut ku ai i quajti pretendimet e Kurtit gënjeshtra e shpifje publike. Për këtë rast ekziston raporti zyrtar policor dhe pamjet e kamerave të sigurisë, ku është konstatuar se nuk ka pasur asnjë lloj rreziku të sigurisë në komunikacion dhe rasti është mbyllur nga organet kompetente. Meqë po vazhdon me shpifje sulme ndaj meje, nga nesër do të inicoj padi për këtë çështje. Megjithatë, edhe pse paralajmërimi për padiu bë publik, nga kabineti i Lushtakut kanë bërë të ditur se procedura ligjore është ende në përgatitje dhe nuk është dorëzuar. Edhe nga prokuroria në Mitrovic konfirmojnë se nuk është pranuar asnjë lëndë për këtë çështje. Në prokurori nuk kemi pranuar asgjë për këtë çështje. Por, analistët politik vlerësojnë se fokusi i debatit po largohet gjithnjë më shumë nga ofertat konkrete politike. Sipas analistit Adrian Zeqiri, subjektet politike po tentojnë të fitojnë vëmendjen përmes përplasjeve. Të gjitha ato të zakonshmet premtimet në fushatat elektorale, programet politike, premtimet për zhvillim ekonomik e kështu me radhë, mendoj se është pa që nuk është edhe që kanë qu shumë pesh tek elektorati. Kështu që është mbet që të mirëmi me do thotë manire dhe me akuza kundër akuza personale. Ndërkaq, opinionisti politik Muhamet Bytyqi pret që gjua politike të ashpërsohet edhe më shumë gjatë fushatës zyrtare. Kam prit që kësaj radhe të flitet për investimet, flitet se si të dalim nga varfëria, se si Kosova të bëj hapa përpara drejt zhvillimit ekonomik, të flitet më shumë për energjinë, që si një problem serioz, të flitet më shumë për ikjen e madhe të njerëzve nga vendi dhe shëndetësia, arsim që janë problemet që na shoqërojnë për kohë gjatë. Mirë po si duket partitë politike më të lehtë po e kanë rrugën të hapin diskutim për persona se sa të flasin për problemet reale të shoqërisë tonë. Fushata zgjedhore për zgjedhjet e 7 qershorit zyrtarisht nis nga 28 maji.